Atëherë, në zgjedhjet e 14 majit, ne mund të flasim, unë jam realist, për një shumicë të lehtë të foltores. Se unë them shumicë të lehtë, analiza shumë e thjeshtë. Kemi 105.000 vota me 220.000 vota. Po të eqim nga 220.000 vota e Zotit Berisha, 100.000 vota që tradicionalisht i merë LSI-a, asë për i logaritëm ato partitë e tjera, dhe me thënë jemi 120.000 me 105.000, një shumicë shumë e lehtë dhe realitetet në politikë në dim që ndryshojnë. Atëherë në analizën që bën Zoti Burimi, se unë kam bërë re që Zoti Burimi, këto të fundit, është afruar pak me mendimin tim politik të themi me analizat që bëjom. Zoti Burimi në thotë që sot Zoti Basha është i avantazhuar, kemi ardhur në një pozicion, ma dhe i foli dhe me optimizme, përqindje. Ta ka 90% shanse që tjetë kryeministri i ardhshëm. Nuk e di Zoti Burimi më korrigjon në qofse. I qëndron Burimi? I qëndron Burimi? Ja të mbaroj. Ju e thjesht një pyetje, i qëndron apo jo? I qëndroj. Ok, Albi, përfundojmë pas, kalojmë Burimi. Atëherë, çfarë po na thot, pse them unë që Burimi përplaset me Gencën? Unë them Burimi përplaset me Gencën sepse Burimi na thot që kryeministri i ardhshëm do të jetë Zoti Basha, ndërkohë që demokratët votojnë më shumë Berishën. Do të thonë, demokratët i bie që votojnë kundra interesit tyre, sepse interesi primar është rrëzimi i Ramës dhe ardhja e së djathtës në pushtet. Për një sekond, dy fjali kam dhe mbarova. Ka vetëm dy raste kur njerëzit Thimi votojnë kundra interesit të tyre. Njëri rast është në diktaturë, janë detyruar, nuk kanë që bëjnë. Rasti tjetër është kur janë të gënjur nga propaganda. Unë besoj që këtu kemi të bëjmë rastin e dytë, sepse Zoti Berisha me lëvizjen e foltoreve, erdhi dhe u tha demokratëve, opozicioni ishte i shitur. Tani vim ne opozita reale dhe për dy muaj përmbysim rilindje. Ndërkohë që analiza pozitore është shumë e thjeshtë. Diferenca e Zotit Basha e opozitës së shitur në pushtetin ishte vetëm 30.000 vota, ndërkohë që na vjen ky opozita reale dhe ngjyros mavi të gjithë Shqipërinë. Do me thëmë, njerëzit të shojnë, njerëzit të shojnë kush është opozita e vërtet, kush është opozita e shitur, dhe që është më rëndësishmja, cilën opozitë preferon kryeministri.